pse merren me shtëpitë bari edhe të rinj që s'janë marrë me kultivimin e kanabisit në terren? Mirëmëngjes gjithë stafit tuaj dhe shikuesve tuaj. Shtëpitë e barit faktikisht në kohën e fundit janë më të njohura në mediat shqiptare për arsye se kushtet klimatike të Shqipërisë janë të favorshme për kultivimin e kanabis sativës. Dhe s'ka pas arsye që fillohen shumë më shumë për të kryer këtë aktivitet kriminal. Gjithmonë dihet që krimi është një hap para organeve legjislatuese dhe në Shqipëri ka vetë një fenomen tjetër që në perëndim nuk ekziston, domethënë aq shumë, kur dihet se në perëndim nga besimi që kanë të organeve legjislatuese, punësia denoncojnë dhe në fushat hapura është shumë më vështirë për ta mbjellë edhe kushtet klimatike dhe toksore, nuk e favorizojnë e shumë. Në shtëpitë e barit janë... Po ju dëgjojmë, zotëri. Shtëpitë e barit janë në njërisi grupët kriminale në Shqipëri, edhe për arsye se është koha e cikli është shumë i shkurtër i prodhimit të barit, dhe kosta sigurisht është shumë më lartë se në fushë të hapur, por cikli është më i shkurtër dhe këtu kompensohet dhe mundësia. Pastaj kuptohet që fshetësia ose mundësia e organeve legjislatuese për të marrë informacion është shumë më vështirë se në fushat e hapura. E kuptoj. Unë fakt kam një pyetje për kolegen ton Paçarada. Ju thatë që nuk është aq evidente çështja e kultivimit të kanabisit nëpër të ashtu quajtur atë shtëpi të barit nga bashkëdetarët tanë, me gjithatë kemi media britanike e cila her pas here publikon lajme të tilla, kemi Daily Mailin e cila së fundi ka dhënë edhe kohët e fundit, po ka dhënë një statistikë në lidhje me penalizimin e 75 shqiptarëve të cilët janë dënuar nga gjykata angleze në 6 mujorin e parë të vitit 2020. Si pas jush, cila është arsyeja që media britanike imshon her pas here një faktit të tilë, ndërkohë që si pas jush, me të drejtë, shqiptarët nuk janë aq të përfshirë në këtë lloj veprimtarie të paligjshme? Si që thate dhe ju, është, do më thonë, është diçka tani që ju e përmendet nga Daily Mail që e kanë paraqitur këto krime, si krimet ndështë më të mdhaja ku nuk denoncohë që nuk ndodhin, mirë po është diçka që ndodhë her pas here, si të gjithë krime tjera që janë në Britani. Më falë se nuk ju ndëgjova mirë. A mund të apërsëris, do një të apërsëris pyetjen? E po të lutëm. Po pa tjetër. Edhe më thoni nëse dëgjoni, ideja është përse media britanike, unë një referova Daily Mailit, publikon her pasere artikuj të tilë në të cilët flitet për përfshirjen e shqiptarëve në veprimtarinë e paligjshme të kultivimit të kanabisit në shtëpitë e barit, duke qënë se ju thatë që nuk bëhet fjalë për një fenomen shumë të përhapur tek shqiptarët. Pra, arsyeja që media britanike publikon shkrimet të tila në një farë mënyre. Ma dëgjuat pyetjen? Po, ta një ndëgjova, po. Pikrisht atë që thëtë edhe ju është media, Daily Mail, është një që nuk është në tërë ato prestigjose edhe korekte. Nuk them nga këndë vështrimi im apo nga statistika që janë të përhapura në portale që shqiptarët janë pjese ati krimi, se egzistojnë. Mirë po nuk është edhe për neve është një pytje pse përhapët e shqiptarët një krim aqë shumë që është diçka që ka ndodhur ndoshta edhe më parë, për nuk është një ndër më të mëdhejet. Ka krime edhe më të mëdhaja se sa shtëpitë e bardha. Shtëpitë e barit. E kuptoj. Ndërkohë një pyetje për dy kolegët tanë, Metushi edhe Zoti Ngjeçi. Çështja është ndryshe nga kanabizimi i vendit në terren, malet, kodrat. Ku dallojnë shtëpitë e barit për nga specifikat e tyre të krijimit apo të menaxhimit apo strukturën edhe financiare? Blona? Së pari janë më të letë menaxhueshme, pasi duhet një numri kufizuar njerëzve i cili të kujdeset për bimë të cilat kultivohen në këto ambjentet e brëndshme. Së dyti është një cikl më i ullët i prodhimit të lëndës narkotike, pra i dalje se saj deri në rritjen. Është një loj bime tjetër e lëndës narkotike cila kultivohet në kushtet e brëndshme të banesës. Pra ka një kosto më të ullët për personat të cilat meren me aktivitetin e ashlishëm të kultivimit të këtyre banesave, të cilat qojnë mëtej edhe në prodhimit
prodhimin më të shpejtë të lëndës narkotike, ndërkohë që është dhe më pak, është dhe më vështirë ndoshta për hetuesit dhe autoritetet për ta identifikuar, së pari pasi është një formë e re tashmë në vendin tonë dhe unë e thash pavarësisht indicieve që ka pasur policia jonë dhe pavarësisht udhëzimit për të pasur një bashkëpunim me OSHE-n, sërish aktiviteti lulëzoi dhe kemi vim në ditët e sotme ku vetëm në 2 muajt e fundit kemi rreth 7 raste të goditura dhe të shtrira në fakt në një hapësirë të gjerë të vendit tonë, pra në qytete të ndryshme dhe jo të përqendruar. Mendoj dhe këto janë disa nga arsyet cilat tashmë ka filluar edhe të aplikohet forma e re e kultivimit të lëndës narkotike. Në fakt dua të kujtoj rastin e Fushkrujës, ku pavarësisht se kishim një kultivim tradicional të lëndës narkotike në terren apo në sera, sërish edhe atje ishte ndërtuar një tjetër shtëpi bari e cila ishte e përshtatur dhe ishin kultivuar lëndë narkotike të cannabis sativës. E kuptoj, zotin Gjeqi? Dihet që kjo rrëtëri kriminale kryet nga krimi organizuar dhe jo rastësisht që po ta fut të krimi organizuar, se nuk ban nga personat veçantë ose personat shfutur, duhet një grupi... Pra, nuk është se në gjanë me kioskat që shpërthujen gjitha ndaj thjesht se bën disa? Jo, absolutisht jo. Kjo është forma krimit organizuar, të më thënë dhe ka format e veta. Arsyeja pse po përfundojnë të shfitë parërisia e grupit kriminal është, si që tha dhe kolegja, koha shkurtër që nga mbjellja deri në vjedhje ose deri nga dalja në treg, dhe dyta është mundësia më madhe për të mbrojtur nga organet zbatuese. Në Shqipëri dihet që ky krim është hyrë në fenomen, pas vitet e fundit, ka shumë vite faktikisht që aplikohet, për vitet e fundit është kryer në toka bujqësore, në toka arë, jo, sigur vite më parë që ka qenë kultivuar në male, në vende që pamundësi nga policia për ta identifikuar, për ta goditur. Kujtoj që policia Shkodrës ka qenë problem, vetëm rasti Shkodrës është Lazarati, që ka qenë në zonë afër qytetit, afër qytetit banuar që kultivojnë kanabis sativa, kurse në rastet e tjera në Shqipëri ka qenë malësia Kruz, ka qenë malësia Shkodrës e tjerë, malësia Tropojës, por jo në toka harë, toka bukë, si që ka ndohë në vitë 2015, 2016, 2017. Tani, kuptohet që organizë batu se kanë shtëngu dhe punë dëtyrë dhe përbajnë në mirë dëtyrën, dhe ju kanë këthi grupët kriminale gjithmonë një hapë para organizë batu se dhe ju kanë këthi shtivet barit si mundësi ma vogër për të i dediku dhe për të zhvullu nga organizë batu se. Dhe kuptohet për u dhe administracionit e shumë e shkurëtër. Se shpenzimet për të apërshtat një shpi për kultivin e kanabis sativës është shpenzimet gojja të mëdha.